cât crin. Ani mësoj, mësoj për thëm. A që kime lyp në ardhë. Sëmë kime pas vali. Kime më lyp. Orhan me kom pëlqe. Vet me veti. Iii, thiri që ka e feta hot. Se, qa do i ka? Se di tha Orhanin bedu. Ska fajton. Mës luti me qik feta hot. Pse? Pse se mi dhnohet feta hot. Do me myt me qëto su. Me konu përlojshe vre? Me nitën! Si? Qysh pse, pare po lypë në këtë kriz? Shishi bu dalicën pare lypë, qa pëvyra saj paret? E de? Me shku mi hargjua ty, ty të rahen me labinotin poshte për pjet. Pse po thu me labinotin po të rahen? Stavish. Jo, mire ki se ti nëzaj kështë ajo, qashtu kishe une kurgja, kishe une anatomi, po ledzej, me thikën shkoj. Po, martu. Qere soja. Ja, bravo. Ljup pare. Ti nuk bje tezës tone pare bje. Tezës të mbeq. Asni cen. S'peje japim tezës. De? Kredin kush bë dalan. A? Rrymën kodimnin 6 fesh që ke kush ta lajke. Plos për atë halën i smete. A anarki garantu smete. Me qka i paguna jo? O, e ku do mene nuk du se i ku përhek dreqen, mëse ngoc, ka shku prap, ka shku fjarë, ka bo. O, e ku do ikë su... Kokoqe, mëse mojë, mëse mojë, mëse përbëllë me tu. Mo kokoqe, mëse shakiki. Majmon! E s'ma në prallit se këtë me t'bostu me ndollë. Prit, më rëllet e pensu, pa. Këtë shkel ma të ndry dhe si armë lindë, pa. Pa, qka kjo ma gajë? Mërë me të poshë për që të me dojnë që kam madhori, he që të ndrydhë shkerma, dhe lëm qëto. Majmë qako, ne? Qako, aj që kime poti për të mirë, qako, shpejt për të shtu! Qaki, mërë? Si, qako! Ja, dina ta për dhe më dhomja, hajde me mund kushin të qes do krypë të rshive. Baza! Urar, për një sekund së të me të po. Qaki, mërë, pëse me dojnë aty? Fer! Me dojnë. Kurnata korqën e mbu. Dhe kateni. Morhan, pol, qini shta kom pol? Ferme se kom qore se më shkon këtyra, ferme ka lyp! Shantë, mund është me na e bo ferin për të lujmë? Shofer, po mëre, për kajnë i mishteri? Jo, shofer, referin. Refer, a bash po dënimi hi kësoj puna? Po në regull, dhe në regull. Jo, i palumë. Kokoqe, të lumboce. Gishtat sy s'ko. Shkel ma shuplo ka sa që mëni njën i tjetit. Me sa ka tu njën i tjetit. Kujdes me skëmbureve. Shkëmbureve? Me skëmbureve. Kujdes. Pra... Refer, urdal, a mund është beqit shi me manal, se veç mi mua është ka bjen. Shi me në nësot, jim të një met. Nuk ka shi me në nësot, nuk pleja dhe në rrët. Tash, jim gati edhe pse qëllë më bani, ha? Hajde. A do me thona jeni gati? Gati! Bre, refer, a mëzhe si të furtu unë besëm të rënoj. A, mëshbi anol ventilatorat galimet? She. A jeni gati? Gati. Box. Box! Se pika që t'je nalë. Që jo? Që jo? Se flok si parashut. Se përgjot, përgjot, përgjot. Oooo, që jo avam. Në budol. A na em, qa puna? Shto? Tetaj, mund të ndëqu? Nëm? Jo, a? Let! Tullëm, fitusi. Fitusi. Këto? A ma bërë një dorë? Fitusi. E që të ma thonë një tash mu? Ja, s'ku qotaj, Magarja.
Ku mu që të ja e pa që martrome ja ka dhonë. Nesër qohët. Nesër qohët. Po, edhe për t'kallëzaj, sa shkurgjo kjo? Sa shkurgjo kjo, qëfar mundësi, qëfar kapaciteti ka më në kjo kje, mi pasëra komplet? Jo, e di, vëlla, e di se mi pasëra, të qysh i bjenë ti, i ki ja këshëndru planetën, kisho dhe në Mars, i shku edhe kryse të një. Mërë në Mars, e në qërshore. Me qka këshka pataj, qka erë me hun krashtu? Me qëfar huni, pësa pat hua? Metafor. A, thimë o këni bërë, veç të metafor, metafor. Thimë o këni bërë. Qa di unë e qa pat? Erë në sabat, qa të erë qëtë këtë tim. Unë e këshe, për më ka të shkjo o së puhe, edhe i se, tim, tim, ta mën tim. Shko edhe i veç tërfat, ka, ha, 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 këmi a thy, tha dhëm tërhanit. Qështë mëre, qështë, qështë tim, qëka e të thë? Tim, qashtu, tim. Ja këshe re femnen. Cilin? Cilin, një e ka, shotën, shotën, po cilin. Mësja kum prejk me domu, me dorë si a prejku, me dorë si a prejku. Vike në erëna e më lypke pare, ku me gjetu në pare në këtë krizë, ku gjinën pare këtë krizë, kalëzëm ti mu. E di ju në ku gjinën. Ku? Në mati qanë. Rrymë nëjtë në rrymë, a? Qa? Kërko që ta më lërë? Jo, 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 pëse, jo, së zdujë, pëse me kërko. Kërko, kërko, ta më lërë, kërko, a, ta më lërë, që është, kërko. Jo, për nëjmë ti veç është ti në guentarë, së mujë me kërko. Provo pak, provo pak! Miro, mirë, pëse? A, qka? Veç, a? Qka? Për qak, qak, ka të? Ha, që pa banë? Naim, ta shtu dos të hëtë, ta qëtë një tomël prej shpije që mere mirë dëboft edhe pije se të shpërlon. Pije ma shpej. Qa kaj, qa kaj? Pije bre se shpërlon, qysh vetë shumë, a je gazetarë tja, mere putë pije, hajde. Se më shpërlon, qka vetë me më shpërlokë, pse qa pa ta në që me më shpërlokë? Naim, nga, po të kalëzoj veç në besë. Besa? Besa, ha? Besa. Në gjyrë është, në gjyrë mund. Si test, se bën vaki që dverë du mira pak që e re që e thojna, po mervesh, e mistake është gani meti e kalon që. Kva, qka? A di qka? Mësë bo merak se kum ledzu, a beson që i në për Europë, katë shkojsh ka një glëng, kësi glëng dozerit, e qojnë të posh kush donë mira që e re që për mranat. A pedim, beson, babës, prindu, prindu, cit. Sa dja dhash njerë me njësë u rret me njerë. U rret me njerë, mas dite i erdhën ofertat e para pri klubeve të basketit Kosovës me lujt për ta. Besom, pije beset shpërlam, pije? Ma se kum pravu asë. He, a, et, es, es, naton. Et, vecin, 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 benaj? Vecin, hej, o, naim, edhe, ngobe, më se vilt se hup efektin, vallaj. Artist, ndo një instalaciona... A zhavle? Artist, artist, ljabo, instalaciona, që e shtri këtu? Jo, me qa u bom ato kush më ka shtri vla, qa u bom, qa oran, qa ka bre, qa u shtri atë? Qa ka kjore, ha? E, moj lali të ka lali, i gjan, ka pitër natën. Qa me oran, po mleni vla me pi që shtu lama në espri qa po bëjnë, që kësha flet në asfalt. Në shkërfiti atje? Na imu bubua, edhaj ka pirë mbrëm të rratën, është bërë tap lak. Kam dalë me zogza, ha? Unë kam dalur me zogza, këta dy konsumonin lkohol. Që si bët një zë plakut? E, plaku nuk po mundet, është lodhur, është lodhur, plaku dhe... Besëm, shumë rakin e keqë, ha? Kur po pin, po ypë mi tavoline, po silu të Po, se pata fjallën për avnion, për plakun, për mua e pata fjallën. O, plakun, o, plakun, ti nuk je plakun, ti je plakun dhe penzioneri, o, penzioneri, o, plakun. Plakun dhe deti. Unë, pa dhe deti, dhe peshku, të në peshku, do të marë, të të marë, të sonë të do të marë. O, është ju ka pusit të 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 Pas kanë gjelë është atë zënë, e? Në i mua?
Po. Gogne, më smutru lavë. Ismetit ja e mdorë. Për shabonin edhe për të fikun. Unë bo, shef. Ik. Au lo dhe obi kem. Ku, ma saran se pik të halët jam me ty da më bankrëtu. Ik s'ka parëse. Ik dhe njështë. Nita jam, obi kem. Nit, ma t'ludhëm se s'ka kuptim. Obi kem, ju s'po t'kuptohi. Po vjen saran dhe apo në dzem, ma... Më s'm keq kuptoh, vizdi shta diqka me fol me ty, a ban? Nja dy fjalli kam. Qka? Kan guca e vane, a? Cili? Binoti. O, jo, bre Bekem, po... Po m'duhet, bre Bekem, po m'vyn me m'ni mu diqka. Se... Bekem, qëre, po du me shku në Angli me specializue, po m'vyn pare. Dyqysh bankat shumë të shtrajta, Bekem. E thash, a mu në shtim e mjap? Mire ki se maj lirë se bankat jam. 10.000 10.000 euro? Ku të mi marë mërti 15.000 euro më mi këtë mu? O Bekem, ati ki shumë mundësi, ati mu edhe me studiu, edhe me punu, edhe ti kthej, o Bekem, gjithë qysh ti kthej. 15.000, tha, duhet me ti këtë Bekem. Qyre, po ti jap. Vesh, mas t'i piso ramete me mik mas a ne. Ti fej o Bekim! Hele! Kuku? Qa përbën kjo këto? Këdal, Saran, se sështë ajo qka ti po menëm, prit më sungut. Vish të pari jam ura, Saran, të bërgj. Sështë ajo qka më po menaj, sështë jo është edhe gjithë këm dyshu. Pare! Unë së arë që po t'limi pare, po më thu, ja nuk kam, e shotës ko këtu je pare. Turp të kjeshti, mi amar burit të martuar, gruan e martuar. Kaj më se nënë se bërgjëm t'u jadhon. Bërgj? Ku kam i marë shota me të këthy t'i pare të bërgj? Ku me shku mëri në Angli, atje po shkoj edhe ku me studiu, ku me bu një specializim, edhe ku me punu edhe ja këthej. Ku po shkon mëri jonë, spedesha, jesë po së nënë ku po shkon. Pa ja ku me ditë ku qërri s'ka zon ku gja! Ku po shkon? Në Anglide, specializim. Qa ku me bo, Beke? Specialiste. E une? Ti, oj zemër. Yes! Bekim Qori, je i arrestuar. Aj, punë e madhe. A shkoll, bro? Ajtë se kime poti, se kitë që i rrët, të notë ku vjellë. A shtu o thejqë emision në radio, të ku vjellë. A qka të mboni, oj, Melian? A në që më ke bu, ajtë se inspekcioni ku me ta thirë. O, nërë, të edhe mu më ke bu, dishka veç se kam kujtohet, sakt bashkë që më ke bu, veç dishka më ke bu, sa peti une. Ajtë, që ka të zërë ty, të notë ku vjellë që ma ke qitë edhe bu edhe ati i kapuqkës. Aaa, do me thonë a peshe që hajnë atë më vinë gjithë mund për të keqë. Ka njerë vinë me ta vjellë dhe tomlin, hajnë! Dola, pe lokalit atë notën, vë thasha që në tëva, thasht i mardo kiksa, ti ullin tomlin, thasht i haku, këshu i tomlin përsh të notën ku vjellë. A që se inspekcionë ku me ta thirën, e kështë Hehe, me lua, për inspekcionin këto e ke, ore... Kani, se shpetrova diçka, one... Hehe, qysh janë zjerë një mizetë që vetës, rrëtë dhe mëtëm, kjerë dhe mëtëm... O plakua, se shte gjova që e një plakë dhe gjatë të dimrit bësh babadimër, apo jo? Ja, ku bësh një mizetë që për ty, a pesh, dhe gjove, graj pilës. Oj, madhi, orani... A pi që kafe, tash? E, do e pi që kafe, nja këtu të aparati, mund të bësh dhe foto dhe të pi që kafe, se i përdo. Ande, ane, veç pesh në korupcioni, një, veç pesh në. Ajde, ty zëti ka me të vro, sikur që të kryebodhin. Të se më kom,
Ka bo mu, që më ke bo mu? Qa t'ka bo, këshërë më në kry që shtu ka bo, sa në shenik. Of, bre. A bre, qka bo, qka ki? O, lidhëm bre, diku me një ljopë direkt. Qka u bo, ojnë qko? Nije, nije budal në ngru së vej, fat lorë. Vëqyqe. Mele, të spedeshe. Jo pëse den, që shke pas vëti që sa erda. Bekimin, e kanë arrestu me zyre, me krejt. Sërësh? Zdi që a tha, tha një kaloj, ka shpërlo do pare. Ka shpërlo porët? Zdi bre me lepo mdo këto njën fajtore, pasha zotin, a dhe një dit, thash hajt, zdi që anë gjët, alëshaj thash një maqin me tesha, e thash që shikum shumë 90 grad, po i kum shtje dhe pantolat i bikimit e ka pas pare mrena, dhe i që ajë zbut që qita, po thash ti zdi ku e kanë marrë vërë shikum. A bjem, a përshiri që ka dhe ma zi? A qëfar zi kjo e lojmi maj mirë që e kom morë, pe mas luft e bekim gjorën, bërë ka ti që do me thonë. Odje, po më duke që është ko kënge. Po, po, e të thëmë kështë. O sa jena, që mina krojna, me kim qorin, kur një qojna, e një më. Kushim. E, ja, kushim, që është më të bulësjesh, hajde fshim. Po kines të janë aty. Shime, s'pa një dhe dalë në të përpa. Ja! Hej, pagon! Ha! Jo, më së përzini ja pa gjitë. Magari të mpi thomë. Me një herë me të ponë se pare. U bo, shkova. Pagas, kimi. Po ka bo e si e zdita. Se? Hej, a i ka po vej vakina i sem pe kim lomit, a? Si e për me si që ati poshtë? Ati poshtë me si, sa ma shumë? U bo, o ju. Hej, Shantz, a u bo në ma mirë ti kështu u këfile pak po. Po qëfar të këfile, do të mi mishtirë një 4-5 lukë minimum. A në të po një shkëllo, që? Han, fola me fetajnë. Ishte në kufi. A duhet me dalë me mara qka? Në dalë një krejt, bre. Jo, ish kufi e kishin transferu atje, tha unë nuk kom ko, po duhet tha më taku me qikën e ti. A, pëse ti mund të më taku me qikën e ti? A, bab, isha, las ti ka pisur e mënd. Vala je magar, ti duhet më taku me ta. A. Bram, u pajtova, u ndreqa, me nonën e Naimit. Mirë ku ka boa. Kingia. Naim, ku ka ndrec? Kush? Lozonjari me mamin Antigon. Knaqë. Hajtash, të jom ti muhe. Qëfar puni keti me qikën e fetajt? Unë e s'kam asë një punë me tëkë. Asë një punë su m'ka dalë me tëkë. Ka mundësi që i ka dalë asojnë e sënë me muku, pe diur. Në shola, s'ti ka pisur rëmet. Bab, që ka përmi ndronë lavët, jë thështë që ka e fetajt shumë e mirë? Që ka e mirë, po fetajt s'pu me duru heq. Qashtu. Shur, që t'ba qaj? Ku? Oh. Apo bëj sytë, temperaturën ashta. Që i t'u bëti këtë?
Pse së për mje sa ronda Maria ma një shumë. Që përboj po fshi utë, një men nuk pe deshe. Jo pas ki pas qësh me ditë të qështi. Jo mëri e del se kur e daun e ti ketë qëto edhe. Kjo keni me qëto, ta ashti që ta ashtë bekimin që kanë shti më borë. Prej sot jam gru e vo. E vesë. Po te që si që thashu ne. E vo. Nisojën ato. Ta ashtë apëtë bebo? Ta është përduna me punu, dikush dhëtë me punu, dikush dhëtë me majtë me rritë shqiponjen, a din sa hanaj, sa dyër hana! E poshtër, do ashta me të lutë diqka. A mund është me huazu do të hola diri sot të tëri më këmbëm? Qapë për delë peqësoj kuj, qapë për qapë të pare! Kënje! Uj! Bu! Po për ti për tje pare, e të përheq për gjysh mi mi këthuj ti kur! Poshtra! Pse, kujt pithu e poshtër mu? Orhana, jetë të edhi! Saron të fshi! Këtë që të ma qajnë? A tha Orhani fshi! Kush ka drejt? A ka drejt mishteria? Pa, ej, apo më do këta ju dyja e keni prish diçka raportin? Po, valla në hem, edhe që dhe tërhoni prish sotit as vdekja as das mor, më me ty. Në këpëtë valle. Ne, qka? Marrës po t'vjen më je poshtë që me qëto dy, dhe qëto dy durët këm rritë. A penini, a jene të e ni? A jene të e ni? Te e vgelli, dhe zhe unë kërë e marrë për të shlodit t'je ka si qurë. Ja, unë t'kom bënë që dit. Apenini. Apenini, shë, apenini. E që përë unë kërë e marrë t'je ka në si, unë, ma dhe kërë, po ku ka dit kje qërë ato. Se kesh nita une, ti e dhe me nësumë të kërë e poshtër. Qojnë. E qësë pëta qësë! Orhande, pa qojnë! Qitja qojnë! Shantë, a kam beshtut ajun e ashtë si pullat që e kanë se po më duku si ajun e ashtë. Në si pullat, bëj bashkë të gjeli, tuk atë bëshu që ka E, po të thotë ka ratë ula ty o dashtë kjo me të buasje qëranave. Qysh më ka ratë? Ati në fillim u desh, si që aty që li vesh që ka pak DANG në zonë të ule. Se qa o bo kërë, qa ka ndodhë, pëse s'pe di unë, qa ka ndodhë, qa ka mbo unë. Të ja, nëjse. Të bërë shantë qa, jo nëjse po folë, po zotën shantë. Po të ja, si erdhëm që tu a i lype ferë që u katërithët që tu. O në uronit a, qa ka ndodhë, kam ka reja e reja. Nëjse. Saranda gjanë. Më rrëna ma. Saranda, ma përmendi që ai beki mua? Justice, pse të kapi lemzua? Jo, më pyta si avokat apo ashtu diçka. Shete, avokat, që api vynë bekimit avokat, kur ai ti mush gjyqtar pare! Ku është ai dash? Dash është në burg, po, hej. A po shkëm bre me ndru pa këtë orarin e dytë, të ndroj e pak le t'vjana i këto? Pa qëtër shi i ka? Një shi i e. Pap, go, që thretë edhe një heraj, fetohu, ama mund telefon, une e mothi. Jo. Ma që po me i ro, nuk do me rej policin. Policin duhet me respektue, si une ti, ashtu dhe këtë qëtete. E ti bre, bab, uniforma është e shejtë. O, kan, ma në fund gjeta. Ma në fund më lype. Se ke pas shtirë me gjithë. Shko bina i kafet, shpejt. Pa, pa tjetër, avni, shko bina i kafet. Dhe gjove që ky qoru a më burg? Punë në madhe. Shantë, a qomë, shkojmë se erdë loqka. Pesha që erdë, po pa thume shkua. Po pa shkojmë, që ka lidhe nita së shtu bashkoj, kujdesna për këto, dhe shkaj, është në e fjallë të mirë, dhe shkaj. Po, mare. Qitë, ba, qoj, jetë. Qitë, ja, qoj, jetë. Qaj, lërë nita qaj. Bravo, qikam, bravo, qikam. Pashnje dhe ribri, Poland, 3 points.
Mirdita antike, vërtet. Ke edhe një mirdita nga... Se s'po shif, në të lutëm, nga unë, tika, nga tiki, nga tukuluki. Mirdita, mirdita. O, djem! Djem! Qka një të bo, që një të bo këto? Kur zho, dolem me i fol pak, me i bo mo habet antikës. Aj, dhe të lutëm ka kush i bon mo habet kësaj, po mësëm. Po, bashkë që ka në erdhëm. Erdhëm, adhe mësë më muzit. Antike, që deshta me të pytë, si është ljejt një antikë? Mirë është, mirë falimderit. Si është vlau, motra? Mirë falimderit, mirë. Falimderit. O, djem, a muni me nalon vetë, e kena një muhabet? Po, mërë, ja, s'lon, e nja, qështu, më kapën edhe dimnit me sliquka më gjithën në rimarë kjo të ndinë. Ja, fërës po, më bezinjeri nja të shpjë. A tu, ku që am tuti? Ja, tu ta, shumë që ta, shumë. O, babi! Gjem, se parej du mi po. Po, në se parej e mirje. Barak, te bada ku mi po më njerë. Shumë i fort, oki. Okay. Es mu jam, mos më kujtohet. Shumë i fort, oki i fort. Antike të banoku jam. Mi. Je mi. Arhan, shumë bukur po dukesh. Faleminderit, Fitness të shku ka 6 orë, po rrinë trak, me një farë ministri, më du knaqëm, po t'kallëzoj e na tërë, dë. Mu veç më ka me që kjo biceps me regullu, se këtë. Baba, më s'ka thirë, baba. Po bre, po, ka thirë, bashkë kishë thirë, prindin, ka folë me to kishim. A ka ne halla, ka ne të lasha? Jo. Pak, po, jo, së di, nuk është, së është problem. Po, është pak problemë. Pa, në dhe folë, që te antikës, për me mojtë mrenat. Dhe që ka me puna, e kanë largu pi puna? Që e kanë largu pi pune, zë... Antik, mos folë, lema mu. Që e kanë largu pi pune, sot me nxese kum qitë njitën prej këtuit, aj mundet shlirë me artu bile i kryin dy funksione. Edhe në banak, edhe punon si kamarier, se i ka dur të gata, edhe i mledh pare tima, që i di unë ato, edhe i kryin dy funksione. Nuk ka problem, let vjen prej nesit, në ora 7 me nxese këtu let jetë. O, jo, baba, bre Orhan, jo, baba s'ka problem, po unë e kom një problem, unë. Ty të kanë qitë prej puna, më sëmë thuri që ty të kanë qitë prej puna. Jo, ata ble për më avancojnë, ashtë ta përshkoj si ambasadore. Ambasadore? Po, shumir, opa, Gangnam Style i thënë kësaj pune. Ama Orhan, mdo këtë që jo nuk përshkoj. Pse? Po se e kom një problem dhe Orhan? Po qëfar problemi, oj, daldyshe, falj. Po nuk përdi që ka me bo me ty. Me mu? Po. Me mu bën çka dush, veç me mbra, mësë mbra. A i dhnohështë? Unë të në ditën e lume, po kështë me s'far njerës këmpunë. A ke vetë dëshmitar? A ke vetë letat këto që kur i pe, kur merdhën në atë dy? Qysh mësë mu i dhnu? Qysh që kam vetë a i dhnohështë, u i dhnohëva? Po në pata fjallën, a i dhnohështë, unë me t'kallëzu diqka. Ti? Pi goje sënë e qka delë? Ku? Qa jo goje, veç mjallë të ka qëtë. Bile, ka njerë më shkon menja që ti ki hongër në i blete, mërana jo atim. Urhan, unë jëmë shtatë zonë, Urhan. Ani dhe, për hajrë, o shumirë ku ka bo. Veç që me thonë drejten, antikë diçkanë që të Kosovë sot me mirë shtatë zonë është pak problem. Qerdhja, shkollimi, studimet, a me që privat, a me që aty, jo për lupin me dolli ashtë, jo problem. Po ku i pate mend, ku i pate, duhet me analizu njëri në të qasë. Qyre mëre që shumë bëllë, qyre ku i pate, ku i pate te se? Pse unë e mend ku i pate? Qysh mëre pse te? Po jyti është. Kush mëre jam i fune, jam ja! Kur me të vlati shtatë zonë me mund Facebook, a? Shtatë zonë? Qka shtatë zonë? Kur shtatë zonë? Kusho vlo? Orhani, oda golla! Edhe gjithë kom të shu me të natë barë! Puku!